5 ndeshje, 5 gola, ky është bilanci që braziliani Silvio Rodriguez Pereira Jr. ka me vllaznin në këtë fillim sezoni. 4 prej tyre janë shënuar në kampionat dhe 1 në kup, duke bërë që Junior të shënoj sistematikisht në çdo ndeshje në portat kundërshtare. Të gjitha këto por edhe respekti që është bërë në Shkodër e kanë bërë atë të ndihet mirë në mjedisin shkodran. Të shtunën ku që blut luaj në ndeshjen e rallës duke ofruar derbin shkodran, vllaznia Veleçiku, edhe pyetja e drejt për drejt që i bëhet ka të bëj nëse ai do të shënoj përsëri në këtë ndeshje. Nuk e di, dëshira ime është për të shënuar, por më mirë që të fitoj skuadra se sa të shënoj unë. Por në qovë se fitojmë dhe shënoj unë, atër është shumë më mirë. Ndër 5 golet e shënuar në këtë fillim sezoni për Brazilianin Junior, më i bukri që i kalon edhe mbresa ka qenë goli shënuar në ndeshjen e partë kampionatit ndaj Korabit të Peshkopis në stadiumin Loro Boriçi. Goli pari shënuar ndaj Korabit për mua ka qenë më i bukuri, sepse ka qenë më shumë emocione për mua. Ishte ndeshja e parë. I pyetur për vazhdimsi në gjirin e skuadrës Kuqe Blu, Junior shprehet optimist për arritjet e rezultateve më të mira, duke pasur besim në rikthimin e vllaznisë në Super League. Ne për këtë punojmë për të patur një vazhdimsi të mirë, dhe që vllaznia të arrijë objektivin të dalë në Super League. Vllaznia go up in Super League. Shprehet Junior duke bërë të ditur se kontrata e tij me vllaznin është për një sezon futbolistik, por që dëshira e tij është për të vijuar edhe më tej bashkëpunimin me Kuqe Blut.